Celula terroriste që është zbuluar në vendin tonë kishte planifikuar një sulm terrorist në kryegjyshatën botërore të Bektashinve gjatë kremtimit të fesës së Sultan Nevruzit. Në një prononcim për ABC News, kreu i gjyshatës botërore të Bektashinve, Edmond Brahimaj, ka shpjeguar se si e mësoi këtë ngjarje. Ata kishin ardhur si gazetar në një konferencë që kishim ne këtu. Pasi kemi dhënë dhe intervista të gjitha, ne nuk dishim gjithmonë se vinë si dashamirës në për konferenca, nuk vinë për terrorizm. Po, atë ditë ne filluam ceremoninë dhe kremtimin, kur në atë kohë në rëmërë policia që e kanë arrestuar dy gazetarët të cilët kishin ardhur për akt terrorist në Kryqëshat, po edhe në Tiranë. Baba Mondi ka sqaruar se për çfarë kanë pyetur dy terroristët që ishin maskuar si gazetarë, kur e kanë intervistuar, gjithashtu nëse ata ishin interesuar për pjesëmarrjen e antarëve të organizatës opozitare, iraniane MEK. Ata na pyesën pse kanë ardhur, ne i tregum që ishte një konferencë botërore që ne zhvillojmë çdo vit në datën 19. Se dy ditë para Sultan Nevruzit për arsye që të marrin pjesë edhe në fest njerëzit. Jo, nuk na pyetën ata fare asnjë gjë. Për ne vetëm morën një intervistë për ma morën mua për zhvillimet e bektashizmit në Shqipëri dhe në botë. Kreu i gjyshatës botërore të bektashinjëve ka treguar se nuk ndihen të kërcënuar pasi ka një bashkëpunim shumë të mirë me policinë. Kemi bashkëpunim të mirë me shtetin shqiptar, i të antiterrorit na kanë qëndruar shumë afër në këto ditët e festave, duke marrë informacione ata të ndryshme nga organet të ndryshme që ka Shqipëria për sigurinë. Edhe janë zhvilluar normalisht të gjitha festat tona dhe pa pasur incidente. Sipas informacioneve të bëra publike në atë kohë, dy personat ishin iranian për me shtetësi gjermane dhe kishin planifikuar një sulm terrorist në vendin tonë për shkak të pjesëmarrjes së antarëve të organizatës opozitare iraniane MEK.